Pasha zotin, s'e din. Ej, s'e din. Shkret, s'ka met kush në këtë ven. Ndro, ndro me dek njeri, mos me po kanë me ase. Sa të njoft qëta? O, Martin. Shpëm një O, hajde djali boz. Ku je, Bekim, a je mirë? Sha i ki punt? A vlodhe? Qysh je me shnet? Familjen e vete? A pas e orë pak, a? Po. A qe në Gjermani shka i keni punt? Mirë, nam, gjallë. A ne mirë kushëm. Hajde, hajde himra. Jo, hajde. jo, Hec, s'po më të kallzu. Pse? A gjyshë dhe. Au, shka më kallzove. Me gja. A pas a deka? Po shdek, dje blej mune i merë plan. Haj, zoti u losh nësh, ishalla në gjenet mos mërziti. U, shka më kallzove. Qysh m'ja bon tash? Pasha zotën, po kesh më në verës kur kesh atë, s'mu do fort kesh prana pa asë. Jo, u leg, valla, këto në fund u leg, një si ma i kese Po. fshej, qështu. Po. A i në bo gati për të pa me asë, Po, s'po qysh, di, kur doni me varrosa, qysh atë kë? S'po di sa, A, kush s'po këtu? di, A? si më konë këtu rrafshë 15 vjetë. A s'po di, S'ki faj, pasha a zotën. kush për neve këtu për, A? për kabiles të unë dikush është? Kush më në bacën bibe, kena këtu shëshir zotit, aty për qëto punë, për qëto sa ne e kena bacën bibe këtu aj. Sa ne të din baca biba i vogël s'është, as mund s'më kur kur në kara, Bekim të din. Me shku, A? me shku mi thonë bre, me na që të pana, që shkoj të sene, Po më jo më me baca... tri gjinën e me, A? me lavës. Pasha zotit. Jo më i din baca biba, baca biba qëto sa ne i din, më raj për të po me për sa na i din, po shkam kallzove. E Lokja, qysh është Lokja, është gjalla ja, po, a? Ajo se, A? se, Po, a pa, pa, ne, mirë, mirë, shqyr zotit, shqyr është bile ajo e fort. Me se anë më shaki me ba tashti. More na kanë metit edhe ajo. Shaki me ba, më, ja më anë mos mërziti më po shqyr zotit, e kalon shtëpinë plot e shqyr zotit ase. A qellove ti këtu kur disha erdhe tani e gjete, a? Jo, pra. A? Pra. A? Shka ki me ba? Inshallah Allah në xhenet. A ne marr, jo, tash organizohemi na shqyr zotit tash. Ku është ai? Baca Ku muna Bib, me a? gjetën e gjembi? Po shkojmë, se është ajo është të nejtë të daja, është aty të shtëpia e dajës, po na shkojmë të Baca Bib, folim me ta, se Baca Bib mos ki dert. Që e ngam se ty s'të ka ra, se ti as mu, jo që më ka ra. Po, Njëjt na kem si ti si unë, Sha, Martin zotë. ato, më Po, ja, Baca Bib, nga Baca Bib nuk lën gjë keq. Për të pame, për kësi sene, ai e din krejt renet, tash edhe për vorra, edhe për të pame, edhe për sene, para se mos ki dert, ju vish, mos ki E dert. hoxhë këtu, ku i theni, ku i theni hoxhë këtu, atë më kuna e hoxhën e. Po zotone se di Baca Bib marr burri din këto sene. A Ai e shkojmë, din bre? kur ka di, a? A shkojmë taj? Ai kur ka dek baba jor e Baca Bibi ka kry krejt çto sene. Se unë jam kon në Kroaci kur ka pas dek baba, po shkojmë na. Ja, ani mos mërziti, shaki me bon. Hajde, Ja, ja. ani po shkojmë te te Baca Bib. Sa është ora? Hajde, a? Sa Ja, është ora? shkojmë Baca Bib aty është. Ani shkojmë te Baca Bib krejt na kallzon ai krejt. Hiç mos ki dert. Au, shkam kallzove Bekim. Au, shkam kallzove Bekim. Aj, pishni e birë. Kokën unë, ku është s'po rrit kërkon. Kaka. As të njeri shka me punu, as. Ti kisha pas 50 vjetë, në shtë më kish marrë një kush. Shtash, 78. Kush s'u merë mo për kurgjë. Ti bas trush atë mjafësi s'u merë kush mo. Me të papare, pa sen. Se qysh m'ja nis me bona e farë biznisi, se qysh m'ja nis me fitu, me nxjerr ditën. Ai, zotën edhe thojnë, një moshkull që s'ja nxjerr vetit bukën, për të në ditën e sa moshkull, dhe unë e që shpeshe, më zvet, vëlloj s'di shka bëj. Hajde, inshallah, me hajrë këtë së katë në nderë, mos u merë dhe rëskët e dera. Hajde, mi, hajde. O, hajde, hajde! Hajde mi, hajde. Dule një noshësh. Hajde. Ja, po. Ja, në krypish. Qysh je, Se ki pa, që i 15 vjetë se ki. Uha, në fok. Hajde, hajde, bujrëm. O, Baca Bib. A vlodhe më? Jo, po çfarë? A je Qysh je? vërtet? A je në gjavim që shi? Allah, që e mirë, mirë. Hajde, hajde, Himran. Ai të njoft. Jo, në shpen një vetin, A? e pju një juve. Se po, se po bërtetoj shumë. Hajde, unë. Ai të njoft Bekimin. A o po se më raki dilin sy. A je mirë? Po qysh të na një Qysh je, bre, kushëri? A je është nësh? A je është nësh ani rahat? Qysh po pa karcani? Na, Të lull? ti be ka pa. Ani, Po ani. tretem. Ja, po, valla më zvet. Shaki me bota. Po, ha mirë, a keni mjella, a keni bo, a keni ase. Unë valla jo, unë s'kam sen, ha. Baca Bib. Që ta, ha. Mixha Is. Is Bajraktari. A, po, po. Babgjyshi... Babgjyshi. Babgjyshi ti është, po. po. Pasadek. A, po? Prom, po. Mirë, ja ka bu. Hajde unë gjëmështë. O, baca Bib. Ha. Sa ki me bo të që të shka tash, më nis me kukata unë gru s'jam. Jo, jo, U dek, u dek, hajt tash. A keni varros? Jo, jo, po tash të punë ardhë. Ani të hajde unë gjëm. Unë gjëm ratër. A u dek, a ke smut hiqme? Ha? Ko gjukar nu, e 111 vjetë asaj bon. Si drejsh, be unë s'diqk. A? Na kena rodën, e kena baca Bibi, e kena rodën më rrnu gat. Edhe ti ki më rrnu gat. Po inshallah. Sa si farë jo. Inshallah, inshallah, po na, neve menja nuk na hup. Na edhe pse bojna na vjet, na men e kena të kthillt. Krejt mojna në men. Allah i le pas ka Prom, pas prom, po. Po. Ai, janë në shtëpi, a? A në po, spital? Në shtëpi, në shtëpi, në shtëpi. A, një bile shyqyr, shyqyr, shyqyr. A ka po kush a vetë u deka? Edhe vetë. Po, dhe po. Po si më konë këtu heqë mëre? Po të të kënaj kush të kryq si ka nejt në isan, ja birë, ja kujtu shahadetin. Ti që ti e ka nga si kjo avyt? E, kjo erë më kalzoj mu, se tha, dola tha shpia ma nga, tha erë më kalzoj mu. Ani, ani, mirë ka bo. Ja, me tonin du të më mojë. Zdesha, zdesha edhe kush a ma i moshmi. Ja, kjo është ma i moshëm se unë. Unë jam govna ma i madh, kjo govna ma i vogël se unë. Gati unë jam metë kënena, mirë ja ke bo. I pridet po, në... A të kam mësu baba, a kur s'di veç, mhm, po. që e ardhë mas pari tut tut, se qyre, me tonin, dek dorsë me ki. I hujt liman, a më në fund të shpën. A, po më tash anes më dhe më ka. E nisi më të dhimë paka? Mos e mërzet, o, baca Bib, mos e mërzet. Po, unë nuk e kam zanat, fort pesi. E di që të të më preke ti pak zemër, Po, de. të sysh në fillim. Unë tek pasani, masi të varrosëm, shkaj me naj qësh, koj, me letë, që ti për temin, unë, unë jetën e jopi. Ja, po, është e dashtë. Ti krejt kushëreve kjo ta nuk o ma i shkushme, ma ase, ma... Daj, ma, A, po. temin e Ky pa kam pak rujt. veç ky kapuçin e bërë. Po, e ka po zi me pip. Ja, unë, unë shplu. Ti apet bi jo, po apet i nuk zi. Hajde unë, Po ti A mugja? ja. po, Po, baca Bib, S'kena vakt, da më S'ka unë. as vakt, a peni. ani, po shka ki me baj, u dek mu, rrinë që aty. Po, Ojo, ojo beke, ojo, ojo mi. Pa s'keni ndaj farsani me shtru që ti, ja, veç është. Mos po më duket pak. E, bre, bikim, bre, bikim. Kjo është në Gjermani, kë. Ani, që shku pa karcelja që? 16 vjeç ka shku kë atje. I ri, valla, Po. ka shku jeta në gurbet. Që shku pa karcelja që? Po ka përcejm, po babgjyshin kallzon aty neve Ba, gjyshi u dek, hajt, ja është Me rit. varro Po, se me najt mos po u në të se sene mos. qot, a? Ne ti mu për atje jashtë po ka përcej. Pse po bëh Po nervoz? nervoz, po nervoz se Po njeri babgjyshi u dek ti dhe Ani që ka de, pa ka unë e përcej miq. atje. Po ti do mu kallzue. Baca Bib, Ka ky bëj bre. erdh te unë tha, me Gjamartin tha unë tha as nuk di rene se ka mbajt tha të pa me kurr këtu. Fa, ja, shko, fa. As nuk di rene, tha as nuk di kanë e thirri për huq, tha as nuk e di kush Ja, kepi ja, fjalë as shko, kur fa, gjo. ja, Tha ja. as di gjo ku mojt pa me, as qysh mojt pa me, thash jo, më thash o baca Bib këtu për çdo punë. Te. Thash ai baca Bib, thash është i madh i pinesh. Po i modhi për nesh edhe kena mëre, ju një ky. Po, po mirë, po punë e kem na këto. Shyqyr që kom qillu. Shyqyr që dikush i pret, i bendine çka bëj këtë vëllai, po të Allah, bëj. Nuk mohet A me po. najt i dytja, i tretja. Hesën ja thoti, I kur zanë në bursë. Ja, as Që gas. 5, 15 vjet jam për dalë. ty, për As di, unë jo. jot. Jo, është zot të marrë. Ka A jam shit kon krejt. dy tre vene, as jam kon dhe më kanë prin tjerë kur kam shku baca Bib. Ti. E, shyqyr zotit Qëre janë të farane, Po. o, kushëriu. E po, mja është do të më shku Shtatë ma ditë. shëret. A 7 dita? Shto. Tri, po çfarë shtatë, që pe e kanë hik pe pe pandemisë nuk ka më. Sa bib është djali është në punë. ma Kë djali nuk ka është që s'pidika bashranët, kë pidika. Ani, ani. Ky ka një që shto, po ky është Shtatë punë. ditë të kom para lufte, o me gjabi, po tri ditë. Ja para luftë u konë 6 javë, moj men, tani e pronën një muj, tani në dy javë. E Nejse. 7 ditë u konë gjithë. Ani, tash ti e din, po ja nuk nuk doj me zgjat shumë se jena na për punë, unë nuk kam vakt. Bile 5, A? 5 bile, se t'juvin e keni pas. E Që ti- s'dani, e Ti a? kanë e ki pas. A. Po ani, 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 ani. Të unin Shpitem du jo me nuk- gjabi, të unin Po mëre, tonin për të unin shpitem nuk o YouTube-in. deka. Nuk u kon veç babgjysh ju, në ti miq njajt e Po, ki po, aty. po, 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 ai do, mu I konë do. në bërë ta, mos tërsen. Tash, Baca Bib, tash ti mos e je më i madhe, je govni që po thotë. po, Tash ti na kallzon edhe për të pome, edhe për hoxh me thirr hoxhën me la, është kanë ato. Ku me majtë po me në kush mi po ju nëse një hallë, kën ku mi shu fjalë, besa mi lajmëru, kena Unë i kry krejt, unë i kry krejt, unë i një. Shyqyr, a peshe? Ja, faleminderit shumë. Ja, mirë shumë. E, që vale nuk rri kështu, po që më keni zonë se, ko gjë, i kom do farë punë, kështu, ja kom nisë ka pak me tregti e sen, po, mas ja puna për tënin. Po në ngë bëjmë i zabi? E qa bo mirë është? Moskove, Moskove tash të... Jeme po më dhime si gre, i gre si ka he, kur, aha, su bo, sa kime bo. Boni të të këzure. Pa ca bib, ai vjet e ka pas. Ashtë lëkur ka pas mirë. Shpin, po, shpin plot e ka lanë, shyqyr zotit. Qa që pa të në botë sa e reta? Si të ujë. Ha. Gje me shita e shyqyr zotit shpia plot është, shka kime bo. Vesh më steje që ti pa të në mirë. Shyqyr është dek me ren. Po, ja, po, po, po. Se kej për që atë udhë jena. Të shkon klas parë, ma shtirë u kur. E, ta shtedin kur do të mu organizua me asë me na kazu, me na qitë në rrugë. Kur t'jeni të gatshëm, krejt unë i kry. Nga, e para do të me nejtë. Het, het, het post, het post i të lunë që nina. Lej fëmija, shyqyr që janë fëmija, shyqyr që janë. Nga, ja, po, shyqyr. Po. Mas pari, pi u vetja ka kush rrin me tonë natën, me, me gjinozën, me rujt. Me rujt, shko. U mirë me thonë me rujt, se i shqyët mo, po me nejt me ta. A rrin ti? Jo, ti a shkon ma të me nejt. Pa, do të me nejt me gjinozën natën atë me rujt? Ja, po, do të qashtu, do me nejt me ta. So ve do të me nejt? Një njeri. Ja, zotone, ja, baca bi. A të rrin gruja aty? Ja, ma, së është gruja. Unë e sonë rrija aty, sha zotë, ja, Une, une, une rri. E, mirë, ani mirë, e pas mirë, shyqyr, ani Pa. mirë shumë. Ngam. Edhe për Jam kush kanë jo, që i rane, që shash. A? Natën e parë, do të me pas një njeri që i rrin me gjinozën. Të nesrit me këtë komplet ceremoninë e varrimit. Po. Edhe tri ditë po, na peleni tri ditë, mos mos thoni ju se tri, morro në tri ditë. Tri, tri, Pa tri ditë zban. pa tri zbana, mo pesë, gjashtë farti. Se ko ka dhe ftohtë. Tri ditë, ja, ja, tri ditë, tri ditë. E, Tri ditë, nuk u ritmë me tri ditë, ha? tri ditë. Ha. Edhe një natë me nejtë, edhe ditën e varrimit apo bojmë pesë. A? Po pse? Qysh ditën e varrimit, ku me nejt? Me varros krejt, me shkakotën, i së njerëz Pa që të bi, ti je për kryshnosh, ti je më i madhi. Unë i di krejt Ti je rëndë. për kryshnosh, ti je për aty mi prej gjinën e me Krejt, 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 ju veç rrini për hyzmet, me- me dosh, thonë- mos dosh, shkoni krejt, Me mos do ju orë me më morë. thonë mu, mos mërziti, o mërziti, shollën. Shka e thu? A? Shka e thu? I tham ngushllime, që Që, do të mi thonë? sten. Që do të më thonë, a? Po ngushllime që që Po, që mi edhe aty, nëse shumë, ju- e, pesë si japin ata për babgjyshin që ju dek. Po nëse prana, po ti je prana për çet punë, a? E, pra unë Po, e di, unë i kry krejt. Ha. Ngam. Apo, veç pak. Ha. Pse ka ti kush brej? A me vibe, me Allah. tri dhe kija? To tjeta. Ja, ja, tri ditë me tri ditë kryet. Po, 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 unë jam. Ka si i pështell bre kjo. Kush? Kush kush ju ka di? Po, ma të asti. Allah? Po, a? Po me ditë po. Zoti ju lash nash, mos u mërzit. Kjo veç për Inshallah jeni shnash ju. Ha? Me therkën për dej. Ale. Ku? Ku? Ku jeni ju? A, këtu në Kosovë. Po mirë dhe. Nga më në me e lasën ja vlaj, se e ku ka gru. Po, po e tu ka ka gru, o ba, që ta unë së nësi. Po, jo, se, nuk prish punë, jau që i gru unë. Pa pa jau kryn, jau lanë. Jau paket e... A, ja, nuk ka hoqënit. Ja, ja, ja. I di qëtu do, do, do samu nuk ka hoqënit. Po, i nuk ka me kjo, o e kanë, e ka me qika e ka një kësi kompanit pastrimit të batë, lojnë të pija, pirë dhe kësi, gjomat e banesa, valloj, tash i kanë godit soliterat në lpion të tret. Pa. E, e ka edhe makinën e shampunit edhe tavllit. Po, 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 po frikë jam ku marrë edhe ato që mi tërë. Nas më rami të pjetë, mi a pi ujin këtë. Ja më stanin konë pikë të ujit në për trëpë si e. Hajt. 4.000 euro krejt. Me orë mi au morë, mi au enë, mi au qenë, mi la, mi shla, me tërë, me shpërla, mi au bo gati, jo veç me lëshu hazër e kini tani bat mo. Ja, marrë. Po s'kini kur farmuni e bave, hazër, veç me lëshu në dhe. Ani, mu ishim me gjithë ma lirë. Hajt. Që kjo nuk më janë veç tërë, në një saati nuk thirë, ka mundësi zinë se shumë po kam kërkesa. Hajt, hajt, hajt. E, pas a di kush? Po, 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 shë kime bo. Hajt, bacit. Mërzia është e juvje, muni është i juni. Hajt. Pas a di kush? Po, për një unë, një hollë. Ja, për. Oh, Jo, për që të katon, Se po. tash mos të E kanë qitë qika shpallin Facebook, një, Për që i krym krejt, baba i krym të ponët, na i lojmë, tani Ej, se po se na na- thirin, valla, na mere kena- qatë vers. Na kena të pome në shpitun, tash. e Po, kena- e je, kena familje. po, një me. E, tash të koncentrohemi çto, tash na e çdo ditë do të Di koncentrum jena. mos mo, mos mo korit se e kena tarnu migja 100 vjet. Tash ta Vaj, varrosim. ashten, si të varrosit njerit e harrojnë, më ke ty, be mund ta përmend kush. Nejse mo. Ashtu kështu e që 10 vjet i harru më konë. Na e kena për detyrë sa jena këto na, Pa. të shërë zotit jena djem bolle, gjen bolle të je këto i zoti shtëpisë këto. Mos të bë marak, se këto për shët që pak po rresi ma zonë. Sat për sat, veç a ki pore. Veç nonë e babë që s'u një gjonë. Krejt i gjonë. Jo, mëre, jo. Kryhen. Jo, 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 shkajnë mëre, ato, a shoqëri e ti këtu mos je ti. E, ja, ja, u Ka më kryun. puna. shkajnë ato për vorragjie, për asi, për ha, për bukë, për pate, kësisane. Qëre Po, pas, kryun. kallzova. Ha. Për me nejt me gjenoze, qatë natë rrion. Nesrit, me la, me shpërla, me krejt, krejt ja u kry. Me drosa, me qifin, me krejt, krejt këto kushtojnë. Po po ato ja paguajmë na. E. Po, ja, paguaj mëre aty, do Po, çdo si xhamin e Unë bashkë, vetë sun qelë, sun qeli vërë, do të mi gjetë një tre vetë, që ja u qelin, se të edhe të, me, Ja po vorragji, po. me a- teht kozmës do të me shku, kapa kapa, kada ka dalë. Tre, a? A tre do Tre. të shku? A? Tre, ka 100 euro, 300 euro i lipin ata. Qa i bre, të thonë. 300 euro me qelë vorra? I varë Po me ata veç mujnë me thonë, baba jo nuk është, edhe veç t'i gjujnë kozmët, shkujnë. Ju bër po ka argat në lama sa bib ka 25 euro ditën argat kishe atë me punu ton ditën ko. A, një shkon një gjoni, jo, mu A? ishim, të s'k- të s'keni shku me gjetë, ja nuk ka, valla. Ky po kërë edhe me në kasirat. Jo mër. E po thon 100 euro është vorragjin me pagu 100 Për euro. njeri, Oh, tre vetë, njoni me kozme, qetri me këse, me kacin. me kaci dhe njoni shkon të e bo drejt, po. E ti tërsen? O krye, po mirë, bo, ani, haj që aty s'ka dert, po, haj. Ka 100 euro i lipin për të kalzë drejt. Mu konë për burr, se mu konë për gru, që qeli teri të gjinat këtu, ka 150. Nëse tash ky migja jo nuk Po ka dhe, burr. po dhe ka i Po, qenë. shkur do kish. Po. Drosat, 200 euro kushtojnë. Ha? 18, 21, më do ka që të diku. Drosat. Pa, pa të bungit, bungit, se s'bën Po me nuk kena ti maru vill na atina po sabi. Në rrena kena me shit. Një më në shkatë, edhe me kanota me fus në bën. Po, ose lamperia edhe ma lirë, po lamperia dy kacijet e para, që ti There. qish aty thehen. Po për shka drosat në vorr po sabi. Ja, të shkruajnë, shkruajnë, A- a amo. është Dros, po, pra, Shtrajt, po thot bre ky. Po. ka hyp, ketë, po, ketë materiali u hyp, me shka ko. Ane, Ja, u së, kështu, Edhe ta 50 këshysh, edhe së 50 mjeta euro, s'me dik. Edhe 50 euro po të merr kjo hoxha, o kry puna, s'ku ka Sa? shumë me Po gja 350. 50, po po 50. Me loa? Po. Ja, ja, pa, pa, pa 400 euro s'vjen, Kush? hoxha. Cili e hoxh? Qysh Cilën 400? dush ta thirsh. Cilën ta thirsh pa 400 euro s'vjen. Ko me ta kep, ko me ta shkep, ko me ta la, me shpërla. Me këtë miq kështu. Ani loni më vetë, kush jashtë i dorën e që poshtë. Jo, nëse la. Eh, Be qu, kemi me la. e keni ose U, la. po me loti, Ja, po unë më si vjen s'me këtë loj, ditë. po a e ta qatë punë kanë? E, për Jo, të qatë punë se qatë ka, punë e vëllaj. Unë e për Jo, jo, tash, tash ta qesëm fjalën në vend. Ha. Jo, me dosht, hiq, thot, s'më intereson, bën shkatoni lanë e Ku vet. pasan hyp këto çmime? 300, a? 400. Ja, më shumë më hungën Ku pas. pasan hyp këto çmime? Pesi i rojnë në Iran. Shka ku lidhi Irani me miq tonë Po hypi nofti. Aty. Po taj me naftë kena me lo, mi gjabi, A? me ujë kena me lo me sapone, me naftë U, kena me lo. po, një me- I por dorë za veç vynë dhe Po i po do me sapon. thonë, Ha. kështu gjendje ekonomike në këtë botën u ashpirsu. Po shka ka lidhje migja jonë tonë me çmime? Krejt hypin çmimet aty gjallë. Apo do një mja u bo me këse, si dani, Ha. se me ploq. Qysh bërë me ploqa, po thotë, Qysh do me më tranu, armatuar? vallai, A? këtë, po dhe ka më tranu kjo, po. Stuba, se i kum po, do pja bojnë dy kat. Pa sabibi. Bo, po thonë, unë, sot të gjallë e këpusin të e rri. Tani ja marrojnë vorën dy Eh. kat. Pa sabibi. Ha. Çto shka janë domosdoshme këto pedim, po tash pasan hyp çmimet, çka ki me bë? Të ponën, ku doni me prit? A? Të ponën. Ma në shtëpi që ty, a? Ku me Jo, vëzë? ma e marrojmë në Ja, shpinë. Një shatar, a? E marr, ja ja e marrëm me shatar pa sabibi, që jesëm na bërë që të në bosh e kena levalle që të përfundon në shtëpi. I qisë, ma? Që të merr menja? Unë me të në shatër, në lastik, me të nejtë tri ditë aty mu pjek, a unë e spec, po ta qej mollin, pa të ligjëna. Ti a po më shti mu rrit në rësirë mua? Mos po lype dhe kjo mërë me orë me nejtë aty? Po me orë me nejtë, a një të më thirë ju, me orë me nejtë, me u prit ponin. A dini me prit vetë Po, ju? unë Jo, të të unë unë, s'di, unë. po, unë të unë mërë me prita, aty Po, më të të dhënë para. t'juven, dhe t'juven, se ti të ku- emën një, mos më ka dhe kërkosh, kur më ka Migja, Ka dek marë, ka dek- migja burr ty. A? Miq mërë e ki pas. Ma t'ja e punë. Edhe për të po, unë po të kam i dhënë po orë këtina po të ka. Baca Bib, në shator. Shkova, unë. Re, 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 ku po shkon, re, më re, re. Ku i ke të më shku? Po ju po, pështyni pe këshyni në gjinoze. po dyjoj, po nuk jam të e këshyrë, po ishu të, se nuk i dim Po në kur arenë. përdor se Po më kisha di, një o, sen. ti, Ju mi- metun që të nahi, mi krysh të sene, hajt mu ishim me gjithë gjonë, përdor se vi pa pore. Po, shator Veç ma- vi kësej. Ja, pa do për dorë, pa porë si çka se dorë me atë botë për qef zotni. E, Dhe i ka të pret. e, Dhe i ka vallah, zan. Shator më zhinja dasmë po pi bojnë shatorë, baca A, Bib. ne, Ku ke të Dorsme më është. Bane E di kur shator. kemi bë dorsmen. në restoran. unë kisha Edhe thonë. mingja se më ka marrë mendja mingja që e, sa do më të dhon ti për të ponë aty me najt? Edhe për ty të më Po, Për dhona? 3 dit, ka 250, Çka ka Ka 250? 250. 750 euro, 50 pjau e ki 700. Për 3 dit. Shka, për shka? Për çka? Me prit, në të parë. Me me najt aty? Boll që kom u qu, kom u unq, e, këtu u noza janë, qu, unë gjithë dil, a u mërzit, je, je, zë që është është faleminderit shumë të lumshin kom, që herët kë mu ke qov, ka pak kështë po koj, hinë mrena aty marë ha bo, bërëm kënë cigorë dohon. O, Po, ti cigare gjonë, ti bre blejnë, nej sot, o, bre, mi. a po din, Cigare ti blejnë. po të blejmë, t'ju, t'ju, pse atë mi jepi qesa? Blejnë, blejnë morëm Po llokon. normal që ke që deka ju, o. Shfepc. Je, je, shfep, Po. si si s'pipi. Çka pen? Oh. Buk, ta bim bukën, një bërek, ta bim me jogurt. Aty Qysh? veç ki me najt. Ku Edhe na, pi bre? lyp 700 euro ti ja. Ku ne bërek me jogurt? Po çka ha Keni ky? ardhur me po me mua, edhe keni ardhur në zër jeni pju jetë pa gjyshi për mi dhe, edhe po bëni hegar me mua. A ne Le- hamburger? O re, o Ne burr, re, hamburger re, blejmë, brada. re. A po do hamburger? Ç'a po do në burr? Po të parin du me prit në restoran, merr vesh ti. So ti prit më kush në përshatorë në Po përshtëpi. nuk kena të marrë muzik live, po po don. Jo, Na ky po kena do ta dek. Po dek dhe qaty, kafet, krejt, kamarieri shërben. Pse mi, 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 mi sakatu trite e type dhe trit, po pritojnë tash. Po pritojnë. Jo s'kena kanë bën hizmet aty hiç. Jo, jo, po ja. Gratë si kena këto hiç. Kush bën hizmet aty? Në restoran, qaty Po bukur. kishë bishit beshishat për para, se ty se që li shërbi për vete, se s- ti tavolinë e kishe ty. A? E qysh po thu ku po thu tash me gjuhë në restoran. Baca Bib, e shato, jo vish pak, ka dalë na Ka lehtë. dalë o burr, ka dalë se vallahi Shka që ke hi thot biznesin. 250 euro. Kujna 250 euro? Mu. Ditën me ta pagu ty për më nejt për krysh nësha? Qashtu. Për krysh nësh me nejt, të migja jot 250 euro ditën a? Po dhe, me fol me njerëz, me fol kur të vinë, me përcjell, prit e përcjell, tri ditë, unë kom u këpu, tri ditë, e, ku hupi, po të kalë drejt, që njeri të thirë, veç pak. Tani ju kalë çmime qira, veç të këshysh. Allah, Të pamet me pare. a? Jo vallahi Po, nëse tjetra bas. Jo, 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 apo lodhën jo, po pa Ti kërcen jo. pas kalu me temel puna. Ka e qenë jo, S'ku unë sim konë që ti pas. së të gëtë, E, s'u më shtaj ka. e. Ningjës me. ku por nënë? A, në Zvicër. A? Po sa bë biznes këtë punë. Kush të ka dek? A, baba. A ti e ke posa? Mos mërziti Allahu në xhenet thuj. Së mërzit një oba, sa keme bo. A krejtve juve ju ka ngrej baba që ju ka qua? Ka një rast po thot baba, në ka dek në Zvicër. Allahu në Thot xhenet. baba në ka pru Shumë krejtve po njerëz. desin atje. E, a, a kapet për të një me pru me varrosa? Qërë pas, ka se doni me pru ka, me u shti dhe që shë në deti, me ka ketë me au la gjinozën, e me krete, me, me, me a fal gjinozën, e me a prit palën, e me ketë. A të palën a qi? Aha, këtu me varros, a qi të palën. Edhe këtu edhe a qi. Po pak si shtre shumë, pju dalë ka me bacë. Ngëm. Krejt, krejt, ky mastraf, 10.000 euro. Vallah, e pak shtrejt, po... A keni kon me u prit që dekën? Jo. Se bare kiti. E në Zvicër? S'ka marrë pare. Veç ti, Jo, ne, ne. me vëlla, vëllavi ma të vogël. A dini mi prit në përcjell? Jo. E korit një babën. Qëre bat? Edhe 1.000 pjau heki, 9.000 euro, edhe këtu me au vërros, me au prit parin 3 dit, masanena vijën atje në Zvicër. Ati ma paguni biletën, hotelin, për 3 ditë tren, qysh veshtu në dhjës, për vje morë, veç 2 dita që ja. Pse edhe që tri ditë, jo? Lidhë në të premten, shtunën, dilën, pa ko veç dy ditë, ma batë, mos e, a ju ka prua që. Eh, biletën, kthyse, hoteli për tri ditë, edhe me hongër me pi të këtë në të mëlërez, plus, plus pagesën. A u morëm vesh? Që ma ka parën? Po po më vjen telefon mesazhi, si me kishu. Po sot kishu, ba 2000, 3000, sot duk. Mos e mos e vim se kena të pa me na, kur e kanë atë. Për të pak. Për kur po doni me vërrosi? Ma shpejt se njëra të prit, si më pjellët njëra për për të parë. Ne lema atë ato ne sa më qysh kur. Një gjamare. Kur keni me pru ju gjinozën? A. A bon javën tjetër, se e kom një rast që tu duhet paqare me kryt. Temin e kom të familjes. Le të është në frezë ato. Po. Jemi kishtu. S'ki nevojë më bo nervoz o bacë. Po s'është, mos ta ku mytën. A? Që? O që mëre, që në kisha që? Që? Që veç? Tani o dru, Zvicran të vërrosin, kur më shajnë e babës, se ti ku e ki? Budalla. Ha? E, po që është? O kry. Mos e shë gato, pa të Prapë të shtunën dilën, aty jam. Hajde, më. Hajde, mos u mërzit. Që ki me bo? S'di pse mërzitën këta njerëz kur t'ju des bo, kur t'ju des. Po e plak mo, a? E kryva. Ti edhe në Zvicër shkon atje, a? Po, edhe në Zvicër, Gjermani, Suedi. Ti biznes e ke bo këto? Veç në Amerikë, jo se la, në Amerikë, në Amerikë po më thirrë, po ju kom lypë shumë. Oh. Ju kom 50.000 dollarë. Baca Bib. S'pi jep kush me kojtë në unë. Jo, Baca Bib. Ky tha 7000 7000 euro tha më ka kushtuar tha veç operacioni tha për mixhën, për babgjyshën. Pse i dha? 7500. A ju ka thonë? Është 7500. Pse pi përmen? A? Po s'pi përmeni, po ky përmeni. Po për babgjysh. Po, po, pra tash. Se ka pas shkru me marrnu, çka ki me bo tash ti? Qyre, nuk ju kisha lyp. E pse ti 250 euro ditën një të na lyp neve? S'po kuptoj. Pse unë e hupi qatë ditë, edhe qyre unë këto bukë e kam. Që është bukë? Po, unë me sto moj familje, unë i pres të ponët, i organizoj vorrimin, falën e xhenozës krejt, fëmija, gruja, i lojnë, gratë. Po i vëlloj, Nuk e kam këto. Pi që sojnë ajo zgjallë. Se pas të një të varros. Hajde të rrë, Po si jo hajgarin të mos. Qysh mos e ki një të varros po na për my dhesën e lojna. Edhe një herë shkurt, qatë natë me rujt, 300 po. euro. 300 euro nata? Po, njehi, një. 300. Pa. Po? Me huq, me drosa, me 1000 euro shkujt nesrit, me vorrim, me vorrim, me krejt. 1300. 1300. Po. 300 euro, 3 kosoq ju, që kositin, po që qinin vorrën. Vorragjit, po. 1600. Po. A po bojnë? Po. 3 ditë ponë, ka 250, 750, sa po bojnë? 2000 euro, 2050 euro. 2050 euro. Edhe... Edhe çka bre po? Po, në me najtë e ke llogaritë ato, më shedhe here. Ka dole. Jo, mi gjeti pas kërshit. Shumë lirë, lirë, pa e hungra, unë gula. Lirë, ja s'ke lirë, lirë, ja. Shkaj të llogarit ti me nejt me ta, me ata, me ata, me ata. 250 euro ditë me t'i dhanë ty vish për me nejt për kysh në është e mixha? Qyre jo më një me lonë edhe vetë, me nejt, gjenozën e stutët aj. Shtrinjë sërën, as bëm potere, as bëm kurgjo. Ani, a po doni me lonë sot, po jo, a po doni me lonë mas një muji ma lirë pjo bëj. Lenë, që është pas një muji? Shtënë dikun frigider, ngrine, a o këllën në treshtë. Jo, jo. Një herë dek me lonë për mu dhe një muj ditë. Gjysë për gjysë ma lirë pjo bëj. Se kësë jona pjo del dikun 3.000 euro krejt. Pjo kallzoj. Krejt, me ka krejt. Krejt, mo, tak rak. Me ka krejt 3.000 euro. Bine edhe kujin të kryt, edhe të komp, me ja shkru aty ka dek filan datën, filan A, dhe të pja gjithë edhe gurta? Krejt, krejt, ja krejt. Ja gurt, ja. Ja, e ty për dhe pja shkru të kom? Jo bre thash një dros të kryt një kujt të kom, pja shkru aty kush u ti. Një dros. Ato masanena, alo, se kom... Baca Bib, na kena mixhë, mërë kena në shpetonë, mërë Baca Bib. Në shpe është në familje, mërë... Po ju pekësyrni për mixhë, pekësyrni për dekun. Hej, për gjinozën të kështë. Po ti ke pas mixhë, o zotni. Po pekësyrni për dek, po thom. Jeni të e rru për gjinoze. Po moni besim me pas dek, mu babgjyshi. Po i kësha dhunë pas pjere, bre. Po Me qatë që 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 diq. S'po ke mas na, Se edhe po kjo ora s'po ka za ka mora, ke marrë porët ja veç e orë që është. Qunë e shtyre me nej ple. Ha? Që është bërë dek me mixhën me shtin plet, ja je mirë me meno, po po kolë me të bo. Në vjesht, baba jot. Në vjesht e shkep në parora. Baba jonë që shto. Kanë ardhë hallki na kanë nimue, kanë ardhë kushërit. Qetër vakt u konë atëherë. Ha? Qetër vakt u konë atëherë. Tash është tërsan. Na nuk i kena dhënë 400, ti po thu 400 euro me la hoxha të rrejt je baca Bib. Na na Jo, valla, se këtë vakt po që atëherë kom le ma lirë. Ka nejt një muj ditë, se po lypti pare ty për një shku harxhime që është. Për krejt u konë qështu. Tash ka ndryshe, ani more, ani more, gjonë stërkon pa pare. Unë, unë nuk piu me zërë. Që jau merr menja, që s'jau merr menja, çmimi e mo që ky, nuk muj mali, nuk kom ku shkoj, nuk, nuk, në Allah nuk e rrëp. 250 euro veç me orë me nejt. Nuk ka mundësi. Me nejt, bele valhashë. Nuk ka mundësi edhe nga, edhe e gjojnë i huq, hoxha e folë gjenozës, unë, unë s'e foli. O? I unë s'e kom folë babës tem. A u fola i në herë, sa u konë gjallë. U folë, u folë. A u fola? Ja. Ka pas. A? Është tash kjo në fundit s'ka mujt, ë, se e konë. E që u fol bën mi e fol gjenoza, që s'u fol kur? S'u shku kur në xhami, s'ka linu. Ka bo hajgore. Ka linu, ka linu. Ati s'lejohet me e fol, hiç. Unë unë s'e kisha fol. Kujtonu. Kthema përgjigjen në telefon, se Jo, Veç më pak. Jo, jo, jo. Jo, jo, prit lesha telefoni herë, mos U, më- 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 mos- Kështu se merr një mesazh, veç kështu. Ha. Përshëndetje, po thot. A i një Habi Bajraktari e posh mm, që e ka qitë limrimin e pas ke qitë në Facebook, a vërës një gjinoze edhe sa kushton çmimi pej Os. ditës parë që ju dik tek të në ditën e fundit. Tu Që mesazh ku merr? për ushqim- për dreka, do të më kthy dreka, kthejnë drek po. a? Pa. Ha? Po, po, që, po, po, kthejnë edhe që aty s'ta vërësin, ata shka, Po breka. ata shka, Ka i Ka bërek, ishin bre. breka me djathë, ka ishin me mish, ka një jogurt. Ajran. Edhe Ose ajran, ajran, pse po. mi marr për gjysë. Po, mi marr gjysë asaj. Kush e merr Anë. bëre me djathë me një jogurt. Ajrani shka me kësi me mish. shumë beto rreca, beto kak, në ka, ka qysh bë me borek Po na ka dojmë llogarit sa po bë, pse? Në restoran më shkon në pritën e të parë në Çka do më të pishitet në restoran Baca Bib? Ditën e parë kombinim gullash pasul me sallat. Ne kush do në Ani, ekspert? 3 euro ku ka gullash. Po është 3 euro, ja, s'ka 3 Sa, euro. pse? Gja pa 6-7 euro me ka krejt me sallate me ketë nuk shkon e. O? Një ses, një po. Ditën e dytë ngënë mu. Ha. Kombinim të mishna, se edhe jo mund të flok kam duri. Kombinim të mishna, piskavic, mish të bardh, qebapni, suxhuk, vishle. O, kush i ha gjithë ato me xhabi. Ti qitja aty, mos u Po, kush kurit, i ha ai gjithë ha, ato? si ha, Ja, ja, Është më kurit sen. ban, ka Ah. dek je tash më kurit për Po zdek. jetë vetë gjuhet, po po më dhime vetë gjuhet. S'quhet, jo, shka t'jetë e marrun. S'jam merr ky. E po thon shator s'ban me bon të po me në shpa- në shator, a? Shatorë kun mas mirë të vëlloj. Pasha zotë, po Sa- më marr 200 super, euro. po. 200 Ju euro, po ne edhe në lastik specav, ama unë zvi, unë spec nuk jem. Të kallzova, as pa Se të po gjëna vjen s'ka fol, stravet. po ti fol nuk po vjen. Ai të armë pare. Po. Çka? Ku të shojmë, na ki më shku. O? Po. Jo, Allahi, bash që është jo. Unë me pare punoj, ama shpirti, unë me dek edhe unë për, për babë gjeshtonin, a? Me më vlu njerës, me zbaj gore. Ja, be mos u korit një për Po pak. më ki marrë në qafë. Unë jam jo pit minjat, bre. Më ki marrë në Jam qafë. godit e Se restoranit. kam dalë herët jashtë. E në Zvicër atje nuk mi di renet. E, po të thësh, hajde ma shpejt. Unë. Se herë dekshin e për katun cërësha, martit. Hajde shkojmë po, po në vërem. Në vërem thësh, jo, më rëzvi. Ata shkojnë shkojnë me pare që shto me po, a? Krejt. Ditën e tretë ban gjyveq. Nga. Që një e ki merren të buka. ki Edhe, edhe pire, Ti mundësisht. Ngëm. Çaj, do të me maru. Le mërë mos fal budallashë. Valla, o do se o ka o me xhabib që të se çaj, kush ta Me shngoni çata shapin, çaj, tha. kush çet bardaka. Në më godit shi mu, s'keni më datë zhgënjim. Edhe kështu ja vjap mas me omi ka një vizit kartë, kush ka një. Ja vjap, kanë jo, jo, po ja u bëj kanë 100 copa. Ku të shkon jo, lëshon e kanë jo. Rak, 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 bëni ngëm. A di pse po them? Ha. Besën po ta op. Kur des gjyshja, Po i pa pasha pare. zotin, po do ka me lënë Gjermaninë më orë me punu me të, këty çka po bëj ka këtu marr pare. Sot po me i ki mrena muje qështu? Po tash, dimnit ma, ma shumë. He, Dimni sa? pimer. Po, ka 10, 15, po. Në mujt. A verës 5, 8 rrallë më rrinë. Po ndosh, bëre që të vërës në pet mirë. Unë e nxirri tetur, nën, e, tetur. Teturin ma ju, nëntur, dhjetur, janar, shkurt, që ta 4 muj. Sezonale ki. Po, 8 muj ma pak, ama që ta 4 muj më nxirrin. Mos më konë, nënturi, dhjeturi, janar dhe shkurti, unë me, me mshirë. Ja, A ti gëzohesh me dek dikush, a? Po tash unë, unë familje moj, buk e kam. Çdo pikë ujë që i bje ati në trup, mu më jenë këtu. E, më të gjonë. Ka dole po. Boll profesioni keq. I ronë, po? Sa pe ban, mas liri. Sa bënaj bën me xhabi. Se ti po të kam dhënë diçka. A po do kompenzim? Ha, sa kompenzim qysh? Me shka? Ama që dorë. Që me vëmë dorë? Nga, ama për ven, edhe babgjyshin, edhe gjyshja kur des, po t'i varrosi pa pare. E kam një gjallë marak në to. BMW, që në BMW, BMW në temë të dhe unë. Po, që të më treshin që kish. Me varros mixhën, me kompenzim a? E po tash ti jo pare s'po jepni, BMW s'po jepni, lene që të në ple. Shka me thonë? Po qysh o mixha bibni BMW më të dhe me shti mixhën në dhe. Me shka më shkun? A një mjelle, për Gjermani. Me shka mjelle mixhën në kom që ti ujë në shtabin. Pa i nuk si pipa tris qëtë mo. Nga më se më kujtu është tash ti. Ha. Me më ngu muja e BMW-n. Po çfarë BMW? Për mu kthy anena, shkojmë bashk, e kam rezervu unë, është një farë djali i Vitis, e ka një kompani atje në Zvicër, Hey Hey Drive, është. Ah. Atje në Zvicër, baca Bib. Ah, po edhe ai mund me të ardhë me të marrë edhe këtu. Funksionojnë atje në krejt Edhe Zvicër, këtu? ku shko me udhëtu, hinë e ban rezervimin aty. E këtu a bje? Ha? Këtu, Po më Kosovë. punë me ta erdha, pi atje. E, po ngam. Po ju, Vjen ju bje, ju vjen të merr këtu që na qesi shkon shoq. punë me të më më gjuma me shit kerën në për Qyre, sa s'gjeni për babgjysh BMW. Ai gjysh alo gjallë, është Me të të pas paguaj sa thonë. ndërrimin e gjyshës. Me të pas Ama të BMW para. Sa u kon gjallë babgjyshi. Unë sefte PT po Dil që të push për mu s'pas ka pas kuna mi thonë bre. Sa po e kemi? O, ja pja që të 1500 në më dojë që ty i bëndi qka që shka i bëjmë. A, Ka parë, Kiti. Unë vish 1000 kam. ama ka parë. Ose a me edhe 1500. krejt i po që unë s'kom ku me i, 1500. unë s'tu jam. Po ja pja që të po t'japë ky 1500 o 1500 3000 krye këtë leti BMW ato me xhabib. Hajt, u kry, u kry, s'pe këshyri mi. Merri që tu edhe inshallah zot ato ka çun lula U kry, xhenetit. me shirë ja kom po ati, ati, ati mi gjesa u kon gjallë. Sa Kjo po, baca jo. Bib ki. 3000 kjerë i ki krejt. Aj. Me hoq me kry, me la, Po po me krejt nejt për aty. kry shnosh aty, me krejt sene. Edhe na jem aty, edhe U na kry, jem. u kry. Ashtu Ti ti me na prini. Mos u prekni, se unë ditën e parë dhe ditën e Po dytë, vëllone se pas na ditë për kështu këm ka se pas na Ja, ditë tash, që qoftë ka se bo dita ka bo asone, kështu krejt u me bo parë kështu. ty me pas na ditë. Krejt u bo që kështu. më ardhën. Si cilën nahi krahin e kanë kanë jo si koronë Kogjobash, që ja u kryen këtë të punë. Nga ditën e parë edhe dytë strikt ju rri. Pi tetëve, sa më sa që ti ka rrikën, tetë, më shumë më herë. Tetë, jo, Ja, në shtatë se s'vje ku. S'qo, Vinë katun vinë Po herë. vin kanë nou, nga në mu. Ani hajde ti, Unë ky le të që, vjen. kanë nou. Ky le të vjen kanë A shtë. Jo, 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 keni çfarë në shpikir? noni, Jo, çfarë mo jo, noni, ai more jo. poret. Po. A zotën Jo, shto, jo, du me në të po shtatë, aty. aty. O, kryn, shto, ditën e parë dytë. Ditën e tretë, masi të ham buk. Bon vaki, Ja, ja, aty ki me nejt. mbje me shku te i dukun, po, Ja, ja, kthena. ja, aty ki me nejt 3 ditë i ki marr paret për 3 ditë, për 3 ditë ki me nejt për kry shnosh Ai aty. ja nisi me njerëz Qëre, të me shku. unë nuk jam i keq i prisht. Ka disha ko mujt mi u bo. Ha. Po tash, se sh, halon do vene puni. Unë ko mujt mi u thonë edhe me vludin. Me kry. Mas shtata, po jo. Ja, bedat është baca. Po dhe. Ja, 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 ja. Se u marrë para, është harame. Bidat është e. Ja, ja, marrë. zban. E. Qelime po do më thonë se me vlod. Qa edhe qilimi? Qelime. Po, ama jo si Po, marrë. jo, Me vlodi me kruaj dek me. Pore ti more, sot pas dite vjen. Vjen Ja, na këshan. E lon, ashtë ka bana. Na këshan, ja, sonte me lajo nesër. Ha? Ja sot do të marr me nejt me të zot. Po, bre, vi, vi. Jo, do më hajde ma dhoni kush ta lidhë me terren, ama na kësham në vjelë terren me Vi, na këshan, vi. Vi, Vi. vi. Ha. Ko të shkim një dritat ketë vi, unë. Ha. A se po ecëm na? Ja që për përcjellë, hajde. Ja, ja, pak hajde. mirë. Mos shko që tërkon. Ja. Mos e Ja, ja, se të pagun dikush ma shumë, e ki marr e ki marr paret. ja unë i mora po. E, se që shtoj kam një këngëtar valla apo din, e godit dasmën që tërkon me 2 gusht, i jep dikush ma shumë, ja lën dasmën atina pa bosh kënd atje dikon tjetër. Ja, ja. Mos u bash ashtu, Ja, më stanin. se e kena miq kur ritesh. Hajde. Bacabib. Ha, bre, Je dalla vëzhije bre rash. shko. Gjoj ko dush. Le bre, le bre, mos e Me ngocoj. fjalë, mos u fti. Kejt, kejt, unë me njerëz dek nuk luj, bre. He. He. Trem, se ko ka. Mos u mërzit Bacabib. Jo, më çfarë ty? Pas ka bë. Po zitni. Pas një cent kjo. 3000 euro. Veç ja fut sheqer në telefonin, kështë po më thirë dikush, kështë shumë rëndë në men me në unë. Valla veç men jam. Ka, ka i binda. Kujtun që për një me që shtu dut. Ka, ka nune hëmë në furë 3000 euro. Po ku shkon me nejtë të parë, po shkoj po rri me, o si më shku me po, ato sa u konë gjallë, po shkoj i dek po rri me to. O Bacabib. Ha. Pa vlodhë më. Ja. Shi shi. Shi shi more pare për më nejt për kryshnosh. Për miqën, ha? Po s'ka pa para të gjallë mo. Po ti ne je emër të shtëpia, çka ki më po? Jo, më së. Ha? Çka ki me bo mërë ti? Me nejt në shpi tem. Po, e me shku me fitu ti migje, ku migje? Ti me pare. Baca Bib. Unë pa pare Ti shpi tem. bo, bo, nga, unë të maj men të kam pa verës, edhe ta rakë, janë shojme, janë shojme me Po pare ka gjinve. ka dhe të morë, ka dhe pi, ku jem konë qaban. Tani hypi u bo 20 euro. Si i thoshe ka hyp benzini, ka hyp heki, thoshe ta rakë Po, me pare 20 gësha euro. po të tham. Baca Go. Bib, të kam pa Kuj edhe shit, qep, kështu të kallzu. Një kuj shi jemi më tha, i kam një 5 pula, tha knusim ka cuf. A me ep knusin? Po, 10 euro në ditë, 3 ditë ja lash 30 euro. Knusën e shon me pare mi përfen pulet, të. Po, po, the ke po bojnë vo piqes klloq, po s'po qelin, nuk qelin pa knus, vot. Po Baca Bib, kjo është e pa me mërë Baca Bib. A? E kena pas migj, pa shas Shumë po të dhime ty, a? S'po më dhime të mu. O, Baca Bib, Ha. mi more pare të fundit, nuk kam Ani bre merri, shkoni kryne vet, koni, qëram, nuk, Gam. unë s'po vi as pa para, as me pa, mos mi përmend 3.000 euro të shorta, a njëri pje 10.000 euro, O, me s'kam- shku në Zvicër. S'kam pare për bilet. Që aty jam po du me dalë unë. S'kam pare për bilet Baca Bib. Ma shka shkoj për Zvicër tash ti? A him, shkojmë, flin kam për Jo, iftar. Hajt, flin, me mos, Jo, mër. me mos kjepe. Jo, më qera thash mos u mërzit për migjën, a di se Ja, më pas, ty, më dok se jetu u mërzit të Ja, po, ja, të ase, a? ja, ja, çfarë. A? Ja, që pse mërzit për babë temin, po mërzita për miq. Ha, Edhe çfarë miqe të hamamit, a di më... Shë, shë, shka e, ha. a di çfarë pisi u konë. Ku na desh baba, Ja, ja, migja ishte, u kon borë mirë, u kon ku për na desh dorë, u kon baba, pa gjallë. martu u konë. Po. Ne ngos s'ke në unë. Qysh? Ka jek në dy herë, unë nisë para u, në fund, në fund katunit e kom gjetë, se ke po shkej të të metë, se po migja jo, po më nusë. Ham shumë u konë, havdall u konë, po shyqyr e martu në ratu. E di unë, dy herë e kom rrejt tërfur, Ditë po shazo. dy herë unë i kom rrejt tërfur. A, E nëna unë e ka pas mollë me donë e bërë, pitina, pa se meriton, ali me e meriton bleme shti që ty. a shkoj bashkë me poa, po shkoj në ti vjen ma vonë, a qysh? Shko ti, shko, unë e vi ma vonë se do të me rejt me gjinoza aty. Ha. He. Hajde, isha, shkoj i bona tre mjere. Prit, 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 kanë me shtinë dhe qysh. Shkaj sa me thonë sa për si e faqë. E, farë bjeshnisi. Na fok, e birë, valla me ta mën të menej që i rosh për tuke, vish kur të ngjallë, na.